Një sëmundje infektive që përfshin një popullat përhapet nga bartësit e marrësi nëpërmjet kontaktit. COVID-19 përhapet kryesisht me kontakt fizik ose përmes përkave të përshtymes në ajër. Bartës të sëmundjes mund të bëhen të gjithë, si ata të painfektuar më parë, ashtu edhe ata që kanë fituar imunitet natyral ose nga vaksinimi si proces i infektimit të kontrolluar. Betejë me sëmundjen zhvillohet në dy fronte njëherësh, atë të kufizimit të shpërhapjes dhe atë të luftimit të sëmundjes brenda organizmit nga sistemi imunitar. Strategjitë e përballjes me sëmundjet sot ndryshojnë nga njëra tjetra në masën e të cilën zhvillohet betejë në secilin prej fronteve. Në çdo rast, trajtimi synon reduktimin e bartësve të rinj derisa të përfundojë zhdukja patogjenit nga trupat e infektuar të popullatës. Masat për kufizimin e shpërhapjes kanë për synim mbajtjen sa më të ulët të numrit të infektimeve brenda bashkësisë. Të tilla janë vetë karantinimi, kufizimi i qarkullimit në pikën e shpërhapjes, distancimi fizik e tjerë. Për ta kuptuar më lehtë se si funksionojnë ato, do ta përfituarim situatën e distancimit të popullatës së një vendi, si një grumbull ëmbëlsirësh të kufizuar brenda një paketimi që presin të dërgohen në një festë. Për të zvogëluar mundësinë e kontaktit mes ëmbëlsirëve që të mos ngjeshen me njëra tjetrën brenda paketimit gjatë transportit, nevojitet që ato të qëndrojnë sa më të shpërndarë në distancë, pra për të dhënë sa më të barazlarguara të jetë mundur brenda hapësirës që i mban. Sa më i madh paketimi dhe sa më e vogël sasia e ëmbëlsirëve, aq më lehtë mund të qarkullohen ato brenda tij pa u përzier me përmbajtjen e njëra tjetrës. Në të kundërt, zvogëlimi i volumit të paketimit ose rritja e sasisë së ëmbëlsirëve në të rrisin mundësinë e kontaktit mes tyre, duke rrezikuar edhe mundësinë e festës me ëmbëlsira. Ky raport me sasisë së ëmbëlsirëve dhe madhësisë së hapësirës që i mban ato përbën dendësinë e ëmbëlsirëve. Sa më e madhe dendësia, aq më e lehtë të shtypen ëmbëlsirat. Sa më e vogël dendësia, aq më i lehtë qarkullimi. E njëjta gjë vlen edhe për popullatën e njerëzve të një vendi në situatë pandemie. Dendësia është një raport ekuilibri i cili nuk rregullohet vetëm duke zmadhuar hapësirën ose zvogëluar numrin e njësive që e zënë atë. Veçanërisht kur hapësirat janë të kufizuara dhe qarkullimi masiv i domosdoshëm, sikurse në rastin e njerëzve dhe ekonomisë së tyre bazuar te qarkullimi, dendësia mund të rregullohet edhe ndryshe. Ajo mund të bëhet duke ruajtur distancat minimale nëpërmjet praktikave të distancimit fizik, duke siguruar shfrytëzimin maksimal të hapësirave që i shërbejnë qarkullimit, sidomos atyre të lëvizjes së pavarur individuale si trotuaret, parqet, sheshet e hapësirave publike në përgjithësi. Duke shtuar ose funksionalizuar hapësira të reja të përkohshme qarkullimi, kalitje e pushimi për banorët, kryesisht nëpër qytete, të cilat mundësojnë lëvizjen e sigurt, ajrimin dhe diellzimin e nevojshëm për mirëmbajtjen e shëndetit publik, gjë që është shumë e nevojshme gjatë një pandemie. Duke eliminuar sa më shumë kufizimet orare të qarkullimit, të cilat bëhen shkak më shumë për shpërhapjen e infektimit në popullat sesa për parandalimin e tij. Nga ana tjetër, rritja e kozgjatjes së qarkullimit e zbut dendësimin e popullatës. Ndërkaq, suksesi i masave duhet të bazohet te fryma e bashkëpunimit mes institucioneve dhe komunitetit, si dhe te praktika e edukimit. Pandemia është fenomen bashkësie, jo individësh të veçantë. Bashkëpunimi është gjithnjë shumë herë më produktiv dhe efikas se sa rezistenca që vjen si pasojë e ushtrimit të forcës për të detyruar sjelljen. E nga ana tjetër, edukimi ngadhënjen kurdoherë mbi frikën ndaj dëshkimit. Frika e bën mbajtjen e rregullave në afatgjat tepër të mundshme dhe të kushtueshme për gjepin dhe shëndetin e popullatës në përgjithësi. Kurse edukimi mund të kërkojë më shumë kohë për t'u arritur, por vlen përgjithmonë dhe është i transformueshëm lehtë për situata të reja. Të bashkuar dhe me angazhim të përgjithshëm për implementimin e masave, është hapi i parë në rrugën më të shpejtë, më të mirë dhe më të shëndetshme politikisht për ta kufizuar përhapjen e sëmundjes dhe për t'i dhënë mundësi suksesi hapit të dytë që është luftimi i saj brenda organizmit.